Mirë se u gje. Përshëndetje zoti Basha. Fillimisht doja t'ju falenderoj që keni pranuar ftesën tonë për të qenë këtu në një bashkëbisedim me studentë Fakultetit të Drejtësisë të Universitetit të Tiranës. Shkresja ime, faleminderit për ftesën, faleminderit që keni ardhur. Ju falenderojmë për kohën e vjer. Un jam Dimitër Zguro, student pran Fakultetit të Drejtësisë, viti i tretë i studimeve cikli bachelor. Fillimisht doja të nisja me një koncept ndoshta disi abstrakt, por që është një nga më të rëndësishmit për ne studentë drejtësisë, që është shteti së drejtës dhe shteti ligjor. Prej vitesh, Shqipëria, të paktën prej 3 vitesh, nuk ka pasur një gjykatë kushtetuese funksionale dhe kemi rrëshkitur nga një shteti së drejtës në një shtet ligjor. Shteti së drejtës në një shtet demokratik, shteti ligjor kemi pasur dhe në komunizëm, por gjithë dim si ka funksionuar dhe gjithë dim që familjarët tanë, të njohurit tanë, janë burgosur, internuar, pa gjyqe, janë pushkatuar në disa raste. Është vërtet e rëndësishme për një shqiptar që të ketë një sistem gjyqësor efektiv. Çfarë të shtyu të studiosh drejtësi? Fillimisht e kam pasur ëndër të studioja drejtësi, jam rritur nga babi, duke qenë se babi është përmbarues gjyqësor, edhe jam rritur me frymën e drejtësisë edhe në familje dhe kam dashur shumë të studioja drejtësinë. Edhe kur u pranova fakultet ishte ëndra ime që të isha pjesë e sistemit gjyqësor. Çfarë parashikon për të ardhmen tënde? Çfarë dëshiron? Çfarë karriere planifikon? Çfarë ambicie ke? Në vitin e parë kam dashur prokurorin, sistemin e prokurorisë, por mendoj se do të isha më i vlefshëm si avokat, sepse avokati është njeriu që mbron të gjitha drejtat dhe shoh veten më shumë nga ana e individit sesa nga ana e shtetit. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje zoti Basha. Unë jam Abrena Zarku. Këtë vit kam përfunduar studimet bachelor në Fakultetin e Drejtësisë dhe duhet mira një rast personal t'ju tregoja. Përfundova studimet bachelor me mesatare 9.6 si student e ekselence dhe dëshira ime për të vazhduar master ishte të vazhdoja studimet në Human Law. Ishte pa mundur në Shqipëri, sepse fatkeqësisht Shqipëria nuk e ofron si deg, si specializim apo dhe si master. E vetmja mundësi ngelej të vazhdoja studimet jashtë. Sigurisht u interesova dhe shtetet që ofronin ishte si Belgjika, Holanda, Zvicra, Suedia. Por kishte një problem shumë të madh, duke parë tarifat. Tarifat e studimit ishin jashtëzakonisht shumë të larta. Për shtetet që nuk ishin pjesë e Bashkimit Evropian, edhe shtetet që ishin pjesë e Bashkimit Evropian kishte një ndryshim drastik në tarifa. Dhe jo vetëm me 2-3.000 euro, por me rreth 10.000 euro. Tani, për një student që vjen nga Shqipëria, si dhe me prindri që janë, edhe si kur t'je në punë, por fatkeqësisht dhe prindrit e mi nuk janë, sepse kur Partia Demokratike iku nga pushteti, duhet ikte dhe çdo punonjës si administratës nga puna, sepse e tillë ishte situata, pavarësisht aftësive të tyre. Por edhe për ata që kanë prindrit në punë, me rrogat e shtetit është pothuaj se e pa mundur që të vazhdojnë të studiojnë një specializim apo një master jashtë. Tani ne nuk pjesë e integrimit evropian nuk jemi. Në fakt unë e mendova t'ju thoja që shiko se ne pjesë e integrimit jemi se janë statuset e kryeministrit aktual që na kanë futur shumë herë në integrimin evropian. Por e vërtetë është ndryshe. Por normalisht. E vjetë me mundësi ngelej bursat që ofroheshin. Janë bursat shtetërore dhe bursat ofruara nga vetë vendet që janë jashtë. Gjitha këto bursa vinë tek Ministria e Arsimit. Duke u interesuar tek Ministria e Arsimit, këto bursa ishin totalisht fantazëm. Ishin bursa që nuk dihej se nga vinin, si vinin, kush i merrte apo si shpërndaheshin. Ishte e pamundur që ti të merrej një nga ato bursa. Kjo e bën të pamundur jo vetëm për mua, por për çdo lloj studenti studimin jashtë, edhe dëshirën që ata kanë për të studiuar në një degë apo në një specializim që Shqipëria nuk e ofron. Pra, në fakt unë kisha edhe një lloj sugjerimi për ju, për t'ju dhënë të mundësi këtyre studentëve me anë të bursave. Bursa për studimin jashtë në degën që ata duan dhe krijimin e disa kontratave tip ose kontratave tipike që janë kontrata të cilat i lidh shteti shqiptar me çdo student, të cilët të vazhdojnë një specializim ku ata kanë dëshirë në një shtet të Bashkimit Evropian dhe më pas përfundimit të këtij specializimi 2 vitesh ata të rikthehen në Shqipëri dhe t'i ofrohet mundësia e punës. Sepse un kam shumë shok të mi edhe vet dhe mendoj, në rregull, nëse un ikë dhe vazhdoj një specializim jashtë, po kur të kthehem në Shqipëri, kush më siguron mua që do hyj në një punë dhe do krijoj një të ardhmë dhe një jetë në Shqipëri, sepse është un e shoh që është e pamundur, tregu i punës është shumë i ngushtë, ekziston nepotizmi, meritokracia është pothuajse zero. Ndaj kjo do ishte një sugjerim për ju në momentin që vini në pushtet. Pse përzgjodhe këtë degë?
E përcjella këtë deg sepse ajo çfarë shoh njerëzit e thjesht dhe populli, sidomos në Shqipëri janë pjesa më vulnerabël. Askush nuk i mbron të drejtat e tyre, i shkelin, vendosin edhe heqin ligje si të kenë qef, të gjithë pushtetarët dhe njerëzit e kanë pothuajse të pamundur që të gjejnë të drejtën e tyre, që të kërkojnë të drejtën e tyre apo që edhe t'ju respektohen këto të drejta. Përshëndetje zoti Basha. Unë jam Emi, siç e thash, në Fakultetin e Drejtësisë. Në fakt, unë doja të prekja diçka që është aktuale sot që ne e hasim që kur filloi pandemia në vendin tonë, mësimi online. Më thonë, një mësim nuk mund të zëvendësohet tani që u mor vendimi kur filloi me 2 nëntor për zhvillimin e mësimit totalisht online. Ishte diçka tepër e padrejtë, do thoja. Për vetë faktin e vetëm sepse nuk mund të zëvendësohet 5 orë leksion me një 40 minutësh ose 90 minutësh sa zhvillojnë pedagogët online. Supozohet që jemi student në vitin e tretë të Fakultetit të Drejtësisë, dhe është një vit përfundimtar, le të themi. Dhe i bie që ne nuk marrim njohuritë të dhura plus praktikat, pra shkolla janë të mbyllura, ne nuk e dimë se ku do shkojmë nëse pas nesër. Problemi më i madh është që këta janë të papërgatitur, s'kan marr asnjë mas për të mbështetur as fakultetet, universitetet dhe as studentët. Dhe njëtin problem kam hasur me gjithë studentët e universiteteve në vend, të shëndetësisë, të degëve tjera, platformat pa unifikuara komunikimi. Këtu duhet urgjentisht të kemi veprime të shpejta për t'ju ardhur në ndihmë studentëve, nxënësve dhe në tërësi procesit mësimdhënies. Dhe kjo do të jetë një nga prioritetet kryesore pas 25 prillit. Përshëndetje edhe një herë, Besiana Xhele. Po, Besiana. Për sa i përket korrupsionit, desha ta kthej pak personale të pjesa e prindërve të mi. Pjesa e korrupsionit ka qenë, domethënë ka prekur maman time, e cila ka mbaruar fakultetin e gjuhëve të huaja dhe në kompaninë shtetërore që është avash, e dimë gjithë po kthehet private Alpetrol, ka qenë sekretare dhe tani po e mbajnë në punë dhe po të them po e mbajnë peng, le të themi. Si roje, është femër, është 44 vjeçë dhe punon roje. Mua më dhem shpirti dhe mund dhe i them gjatë gjithë kohës, lere punën. Nuk ka rëndësi, e di që ti do të punosh, e di që do të ti tregosh gjithë që je afër veten tënde, por lere. Dhe më thot, jo, do ta mbaj. I them pse e mban kur ata të detyrojnë, ata tallet me ty dhe të lën aty. Çfarë viti je? Unë jam viti 3, jam në përfundim të bachelorit dhe sinqerisht unë nuk e di nëse se do ta kem mundësin të vazhdoj master. Sigurisht që do ta kesh, sigurisht që do ta kesh, se edhe 4 muaj betej me këtë të keqe do ta finalizoj me sukses. Dhe një nga motivet kryesore është pikrisht i japim fund këtij sistemi të korruptuar, i cili është bërë pengesa kryesore. Është bërë pengesa kryesore për ju, është bërë pengesa kryesore për ekonominë, është bërë pengesa kryesore për integrimin evropian. Dhe mënyra për t'i dhënë fund është që të bëjmë të gjithë bashkë dhe të kemi besim të madh tek fuqia e bashkimit. Sa herë që shqiptarët janë bërë bashkë, edhe situata shumë të vështira, madje të pamundura, i kemi tek kaluar. Dhe investimi kryesor i të keqes është na mbaj veç e veç. Të mbjellë hijen e dyshimit që ne nuk e kemi fuqinë, as individualisht, as gjithë bashkë, për të marrë në dorë apo për të ndryshuar fatin tonë. E kundërta është e vërteta, Besiane. Bashkohen 10 studentë dhe arrin të imponohen. Imagjinoni 100, 1000, 10 mijëra student të rinj shqiptar. Jemi koshien të gjithë se si ka ndikuar personat në pushtet në momentin që gjithë ne jemi ngritur. Pikrisht. Dhe prandaj them, 25 prilli mbi të gjitha është dita e një bashkimi të madh. Një bashkimi të madh për të rikthyer besimin tek vetja, tek familjet tona, tek shoqëria jonë, tek kombi ynë. Dhe detyrimi im, detyrimi qeverisë që do të dalë nga 25 prilli, është që këtë besim mos ta shpërdorim, por ta kthejmë në një energji për ndryshim të vërtet. Asgjë nuk na mungon ne që brenda një kohe fare të shkurtër Fakulteti i Drejtësisë të Tiranës të kthehet një fakultet model për rajonin. Unë kam punuar me Fakultetin e Tiranës të Drejtësisë, ndërkohë që studioja jashtë dhe kemi ndërtuar programe shkëmbimi studentësh me financim të Bashkimit Evropian Tempus. 10 student kanë përfituar, qindra ndoshta, kam përfituar bursa në bachelor, në master, shumë për tyre, kam përfituar pastaj edhe fonde shtesë, disa kanë bërë doktoratura, disa kanë fituar të drejtën e punësimit në vendet bashkimit Evropian, disa për tyre janë këthyër, janë bërë pedagog, apo janë bërë pjesë e
e profesionit në sektorin publik apo në sektorin privat. Dhe kur rri e kujtoj, ishte vullneti disa njerëzve të mirë që në atë kohë të lidhni një nga universitetet më të izoluara, siç është Universiteti i Tiranës, dhe një nga fakultetet më të izoluara, siç është Fakulteti i Drejtësisë, me institucionet europiane. Dhe efektet u ndjen më një herë. Bëhet fjalë për vitet 90. Imagjinoni tani. Europa ka programe për të financuar në veçanti arsimin, arsimin e lartë. Europa njësoj si shqiptarët syt për ndryshim i kanë nga rinia. Prandaj keni besim se 25 prilli nuk është thjesht vetëm një ditë votimi, është një ditë ndryshimi dhe nuk është ndryshim vetëm për qeverinë, është një ndryshim për gjithë Shqipërinë dhe për gjithë shqiptarët. Na duhet një mendësi e re, që nuk i nda studentët sipas përkatësive politike. Studentët gjithë së bashku janë e ardhmja e vendit. Janë e vetmja shpresë bashkë me rinin në tërsi për të lënë prapambetjen prapa dhe për të ecur përpara me standardet që përfaqëson ju me kulturën tuaj, me botëkuptimin tuaj, me dijen tuaj, me pasionin tuaj për ndryshuar gjërat. Nuk ka prova më të mira të forcës këtij pasioni sesa si shkëlqeni kur jeni jashtë në vend të huaj, në vendet huaja. Çfarë na mungon ne? Që këtë energji ta vëm punë të prodhoj ndryshim, shpresë, mirësi për familjet shqiptare dhe për shoqërinë shqiptare. Çfarë na mungon? Asgjë. Duhet vetëm ta çlirojmë shoqërinë nga pengmarrja që e mban bllokuar këtë energji rinore. Kjo është domethënia e 25 prillit dhe e bashkimit shqiptarëve me 25 prill. Çlirim nga kjo pengmarrje, nga ky negativitet, nga ky mosbesim apo depresion që ka kapluar gjithë shoqërinë. Rikthimi besimit. Gjërat mund t'i bëjmë, kur jemi të vendosur t'i bëjmë së bashku. Siç kemi bërë në të kaluar, siç kemi hequr vizat, siç kemi futur NATO, siç kemi ndërtuar infrastrukturë, kemi zhvilluar ekonominë, kemi hapur vende pune. Ja kemi dalë që qindra, mira të rinj, të kualifikohen jashtë, kthehen përsëri në vendin e tyre, të japin kontributin e tyre. Unë jam njëri prej tyre. Janë me dhjetra, me qindra si unë. Pse tani është e pamundur të bëjmë njëtën gjë për ju, për brezin tuaj dhe për brezin tjetër që po vjen? Jo, absolutisht. Është shumë e mundur. Aq më shumë që tani ka ardhur koha që këtë punë ta bëjnë njerëz që e dinë si bëhet, që janë vetë produkti kësaj, siç jam unë vetë. Natyrisht për këtë më duhet ndihma juaj, dhe se kam fjalën vetëm ndihma juaj si jurist arsim, po ndihma e rinisë shqiptare. Sepse ndryshimi s'mund vi kurrë nga një njerëz vetëm, as nga një grup njerëzish, as vetëm nga një forcë politike. E para, duhet gjithë besojmë se kjo që kemi sot nuk është ajo që meritojmë dhe nuk është ajo maksimumi që mund të ketë kjo shoqëri. Kjo është minimumi, kjo është më e keqja. Se unë e di që shumica dërmuese shqiptarëve janë të mërzitur me situatën. Dhe duan ndryshim. Ne jemi një popull që nuk dorëzohet lehtë. Ne nuk duhet dorëzohemi. Duhet jemi bashkë dhe me 25 prill të nisim së bashku rrugën për ndryshim. Pjesë e këtij ndryshimi duhet të jetë lufta ndaj korrupsionit. Po ta marrim ta cilësojmë nga pikpamja financiare. Dhe të marrim vetëm një shifër konkrete të shtetit shqiptar, jo të opozitës shqiptare. 7.2 miliard euro të shpërdoruara në 7 vite. Dhe është një shifër kaq fantastike sa që është e pamundur ta perceptosh 7.2 miliard euro. Imagjinoni se çfarë mund të ishte bërë me gjysmën e këtyre parave. S'po them me të gjitha, po me gjysmën e këtyre parave. Çfarë mund të ishte bërë për arsimin, për studentët, për infrastrukturën, për punësimin, për njerëzit në nevojë ekonomike, për shëndetësinë. Kjo është fatura korrupsionit. Në një vend që nuk ka drejtësi, korrupsioni vetëm do të rritet. U deshën 3 vjet plotësoheshin vakancat në gjykatë kushtetuese, që sigurisht është një lajm i mirë, por shumë i vonuar. Dhe reforma në drejtësi, që të ketë sukses, ka nevojë pikërisht për pasionin, pastërtin dhe idealizmin e rinisë. Shumë kushtot drejtësia u kap nga partia në pushtet. Kjo është një arsye më shumë që me 25 prill të ndahemi nga partia në pushtet. Sepse e dim që me qeverisën e arshme të paktën drejtësia nuk do të jetë pronë e qeverisë. Dhe kjo, siç e dini ju, është një nga garancitë e shtetit të drejtës. Ndarja dhe balancimi i pushteteve, trias politika. Askush nuk do të mund ta akuzoj qeverinë e arshme se e ka marrë peng drejtësinë.
por ne do ta shtym, do ta stimulojm që të bëj detyrat e saj, që duke nisur me luftën kundër korrupsionit. Duke bërë shembuj konkret. Që ta sprapsim këtë bilanc të tmerrshëm, 7.2 miliard euro në 7 vite. Faturë e papërballueshme edhe nga vende me ekonomi 10 herë më të mëdha se tonat. E kjo është arsyeja pse nga brezi i juristëve që po trajnohen sot, ne më të mirët duhet patjetër t'i nxisim, t'i inkurajojmë që të jenë pjesë e kësaj lufte kundër korrupsionit, qoftë në sektorin publik, ku të jeni të sigurt që meritokracia do të jetë kriteri bazë i punësimit, qoftë në sektorin privat, ku po kështu pasja e juristëve, avokatëve, përfaqësuesve ligjor cilësor është jo vetëm garanci për drejtat e subjektit, drejtat e personit, drejtat e qytetarit, por edhe garanci për një proces të drejtë ligjor dhe për mbrojtjen në tërsi të ligjit, kushtetutës, pasurive, pronave, të lirive, themelore të qytetarëve. Unë jam Edona. Çfarë viti studion? Studioj në vitin e tretë. Vitin e tretë. Unë mendoj që korrupsioni ekziston që në kopësht. Është diçka e cila i mësohet të gjithë fëmijëve, gjë e parë që ti mëson, është se në rast se prindi jot nuk më jep mua lek, ti nuk do jesh i preferuar im. Është diçka që i mësohet më pas studentëve, nxënësve, në nëntëvjeçare, që në rast se ti nuk paguan, ti nuk do marrësh notën që meriton. Është ajo që mëso studentëve në për fakultete, që në rast se ti nuk pagua, nuk blen librin tim, ti nuk futesh dot as në provim. E më pas, është ajo që mëso të gjithë atyre që janë të gatshëm për të hyrë në punë, që në rast se ti nuk më jep mua miliona, ti nuk mundesh dot futesh në punë. Unë futem në punë që të krijoj një të ardhur. Në rast se unë do kisha milionat, për çfarë arsye do punoja? Unë për vete punoj në një call center. Edhe shumë shpejt do të diplomohem në fakultetin e drejtësisë. Teknikisht nuk do mundem dot as të nxjerr të ardhurat që unë kam investuar për të kryer këtë universitet. Mund më thuash afërsisht sa të kushton viti? Sa të ka kushtuar viti? Mua minimal më kushton 2-3 mijë euro. Shpenzime minimale, duke llogaritur këto libra, duke llogaritur tarifën e shkollës, duke llogaritur lekët që unë duhet shpenzoj çdo ditë. Edhe çdo kush mund të thotë që ti mundesh të marrësh ushqim me vete, nuk ke nevojë të ulesh në kafe. Okej, e kuptoj shumë e qartë. Po në momentin kur unë një orë kam në orën 9 të mëngjesit dhe një orë tjetër e kam në orën 3, mua nuk më del koha që të shkoj dhe të kthehem nga shtëpia. Është tuaj se pa mundur, mua nuk më del koha që të bëj një punë part-time. Nuk më del koha, unë blokohem. Nuk mundem do të bëj asë edhe një gjë. Momentalisht, unë po punoj full-time. Dhe arsye pse po punoj me orar të plot, është vetëm që unë të arrit të kursej, të ardhurat të mjaftueshme, që në të ardhmen të mundem të bëj masterin. 8 orë në ditë punon? Punoj 9 orë në ditë. 9 orë në ditë. Dhe kjo më është mundësuar vetëm për shkak se kemi mësimin online, edhe që t'jem me sinqert, atje nuk është asgjë, nuk është korrekte. Në rast se në një leksion supozohet të marrin pjesë 200 student, a marrin a nuk marrin 30, e në rast se në një seminar supozohet të marrin pjesë 30 student, a marrin a nuk marrin pjesë 10 për tyre. Pse, cila është arsye, si pas teje? Ka shumë arsye. Në grupin tim, në shkollë, ne jemi një nga grupet, mendoj unë, më të mirë. Shumica e studentëve studiojnë dhe unë e di që ata e kanë çdo gjë me meritën e tyre. 90% për tyre ata punojnë. Punojnë full time, njësoj si kur unë shumicën i kam kolegë në call center. Më kuptan, unë nuk do kem koleg jurist, unë do kem koleg të call center, kamarier. Sa bukur, do më thonë, unë jap gjithë këtë investim, familja ime investon gjithë këtë kohë mund për mua, edhe unë dalë një kamariere, banakjere, në funditës. Unë do isha e gatshme të bëja çfarë do lloj gjëje që të largohesha nga Shqipëria sot. Në rast se dikush do më thoshte mua,
Shiko, ke një vend pune, do marrësh një rrobë të mirë, do mundesh të jetosh? Unë do thoja, po. Nga ky moment, merr ç'a duash nga unë, unë do ta jap e ke halal nga unë. Okej? Okay? Po, askush nuk ta siguron këtë. Edhe po ta siguroje Donas, me që unë kam patur fatin studio jashtë, edhe të punoj gjatë kohës që studioja, edhe pas studime për disa kohë, asgjë s'të bëhet si vendi yt. Sot në këto kushte mund të duket sikur ajo është një zgjidhje. Dhe ndoshta edhe mund të jetë një zgjidhje afat shkurtër, por nuk mund të jetë kurrë një zgjidhje afat gjatë, largohesh nga vendi yt, nga familja jote, nga shoqëria. Në këtë moshë sigurisht 6 muaj, 1 vit, 2 vjet, 3 vjet jashtë, pse jo, mund të ishte një përvojë e bukur. Është shumë e drejtë. Por vjen një moment që do të ndjesh se asgjë s'ta zëvendëson dot vendin tënd. Shtëpinë tënde, prindrit, familjen, shoqërinë, nevojën për të themeluar edhe ti familjen tënde këtu, për të vazhduar në atë dhe unë tënë, në vendi ku je lindur, ku je rritur, pjesë e cili ti je, pjesë e cilës kulturë je. Prandaj beteja kryesore e imja është ta pamundsojmë këtë pengmarje të Shqipërisë që i shtyn njerëzit drejt largimit dhe po i shtyn në veçantë të rinjt drejt largimit të dëshpëruar. Çdo shoqëri ka njerëz të cilët për nga talenti, për nga aftësia, i përkasin e temi një niveli botror. Apo jo, largohen edhe nga vendet e tjera në zhvillim. Po të largohet gjysmë rinis, kjo nuk është largim i ati loj. Kjo është largim nga dëshpërimi. Unë jam i lumtur që rinia të ketë mundësin të studioj disa vite jashtë, të marrë një përvojë jashtë, pse jo dhe punësimi. Por si pjesë e ndërtimit karrierës dhe tjetës në Shqipëri, jo si pjesë e largimit pa kthyer kokën nga dëshpërimi. Dhe ky është një vend me mundësi të jashtëzakonshme. Të jashtëzakonshme. Me asete, me pasuri, me një vendodhje gjeografike që na kanë lakmi. Dhe me një aset, mbi asetet që ka çdo vend tjetër, është rinia shqiptare. Ne që rinia ta gjejmë vetëm këtu, duhet kemi një ekonomi që funksionon. Nuk mundet që juristi apo ekonomistit përfundojnë apo me dy fakultete të përfundojnë të dera një dyqani ku nuk futet asnjë klient. Ky është dëshpërim. Kësaj duhet i japim fund dhe për këtë duhet punojmë gjithë bashkë. Që ta shikojmë gjysmën plot gotën. Nesër për ta ndryshuar këtë situatë, çfarë ke nevojë që të bindë të qëndrosh këtu? Unë nesër kam nevojë që mua të më sigurohet një jetesë. Çka do të thotë? Në rast se unë do kisha të drejtën të punoja në si juriste, si një avokate, në profesionin tim, unë dhe isha shumë e lumtur, sepse mendoj që do më kryon të ardhurat e mjaftueshme për mua, për familjen time, do ndjeja një farë kënaqësie të brëndshme, që unë realisht kam arritur diçka me këtë shkollë, kam bërë zgjedhjen e duhur, unë të jemi sinqert me ju, unë jam penduar për zgjedhjen time muajin e parë. Pse? Unë pendova sepse u përballa me një realitet që nuk ishte as pak ashtu siç unë imagjinoja. Unë isha entuziaste për shkollën e lartë, e mendoja si diçka që mua do më formonte, do më krijonte mua një karakter më të fortë. Unë do ju jepja njerëzve besim në momentin kur të ecja rrugës. Mua më dukesh me karakter shumë të fortë dhe mënyra se si flet ngjallë besim. Shumë faleminderit, por unë mendoj që nuk kam arritur akoma aty ku duhet. Një arsye më shumë për t'i dhe një zgjidhje politike këti problemi politik me 25 prill për largimin e kësaj partije dhe të këti kryeministri që ka investuar gjithçka për të kapur drejtësinë është pikrisht se pa u bërë kjo nuk ka për patur drejtësi. Sa kohë që njeriu që ka kapur drejtësinë është në kryet shtetit, si mund të ketë drejtësi? Sa kohë që qeveria, kryeministri, pushteti investon gjithçka që mos dalim para drejtësisë, mos t'japim përgjegjësi, si mund të ketë drejtësi? Investimi i parë që reforma në drejtësi të ketë sukses, është ndrimi i pushtetit. Sepse ajo në vetvete do të plotësojë një nga kushtet bazë që ju e mësoni që në orët e para të së drejtës kushtetuese, që është ndarja dhe balancimi i pushteteve. Sa kohë që drejtësia është kontrollin e ekzekutivit, legjislativit, çfarëdo që të bësh, përpjet hidhesh, nuk ka për të pasur drejtësi. Po ka për të pasur korrupsion, ka për të pasur pandëshkueshmëri për korrupsionin dhe faturën do ta paguajnë qytetarët. Faturën do ta paguajnë prindrit tuaj, faturën do ta paguani ju. Unë do doja të thoja vetëm edhe një gjë tjetër. Unë kërkoj që nga gjithë
qytetarët e Shqipërisë të mos kenë frikë. Në rast se ata përballen me raste abuzive, në rast se ju bëhet një padrejtësi kundrejt tyre, në rast se u kërkohet diçka që ata nuk duhet ta bëjnë, të mos kenë frikë që nëse edhe një moment të stepen edhe thonë, "Oh, unë ku do drejtohem?" Të flasin, ta bëjnë të ditur çfarë po ju ndodh atyre, të bëhen një shembull për të gjithë të tjerët të cilët ndodhen në errësirë, edhe të mundohen që të ngrejnë kokë. Në rast se nuk ngrejnë kokë asnjë, atëherë ne do vazhdojmë të jemi të shtypur, edhe do vazhdojmë që të jemi në po të njëjtën situatë siç jemi tani, dhe nuk do ketë asnjë ndryshim për ne. Është momenti që ne të reflektojmë, është momenti që të gjithë të hapin sytë, është momenti që të gjithë bashkohen këtu. Dhe unë e thash dhe më përpara që do bëja gjithçka që të largohesha, po kjo nuk është nga dëshira ime, kjo është për shkak se rrethanat të bëjnë ty që të largohesh. Është për shkak se politika e bën të mundur dhe të detyrueshme largimin tënd. Dhe unë shpresoj arzogonisht shumë që kjo gjë të ndryshoj sa më shpejt, për shkak se unë dua të përfundoj shkollën këtu, unë dua të investoj tek populli im. Unë gjithashtu dua të rrisë edhe familjen time këtu. Nuk dua që unë të shkoj diku tjetër dhe të mos pranohem as atje. Dhe unë garantoj që do të bëj gjithçka që këto dëshira legjitime tua të bëhen realitet. Po kam nevojë për ndihmën tënde. Dhe gjithë bashkëshortarëve tuaj, se forca, energjia që ju mbani për brenda është disa herë më e madhe se sa ajo që është e nevojshme për të bërë ndryshimin. Kështu që shpaloseni këtë energji, mbani mend se si e energjizuat vendin me lëvizjet studentore, dhe unë, dhe shqiptarët, edhe Europa i ka syt nga kjo energji që shpresoj që do të shpaloset në javët dhe muajt vazhdim për të kulmuar me 25 prill, dhe që të na jap mundësin pas 25 prillit të nisim ndryshimin për cilin ka nevojë Shqipëria dhe që dëshiron dhe ëndërron ti dhe bashkëmoshatarët dhe bashkëmoshatarët e tu. Shumë faleminderit. Përshëndetje zoti Basha. Unë jam Ergi Talga, student në Fakultetin e Drejtësisë viti 3 bachelor. Ne jemi viti i fundit që jemi me sistemin e Bolonjës 3+2. Po. Do duhet të riktheja në fokus fakultetin, sepse gjatë tyre viteve që unë kam qenë student, kam vënë një problem madhor, nëse mund ta cilësoj të tillë, mos funksionimi i zyrave të praktikave ligjore. Mendoj që kjo është një disavantazh tepër i madh për studentët, pasi ne e dim shumë mirë ndryshimi i mësimit që merret në fakultet me praktikën në jetën e përditshme. Dhe kjo gjë mendoj që ndikon dhe punësimin e studentave, pasi çdo gjë është edhe më e thjeshtë, sepse gjithë edhe ato më mirë kuptojnë edhe ato që janë pjesë në fakultetin e drejtësisë, ndryshimi midis punësimit edhe thjesht mbarimit shkollës. Siç e thanë dhe kolegët, shumë persona, shumica në fakultetin e drejtësisë, ato që nuk kanë një mik apo një mundësi për të dhënë para, nuk mund të bëjnë këtë internship ose të punësohen. Jam plotësisht dakord me ty dhe e di fare mirë ndryshimin si nata me ditën mes trajnimit teorik të çdo drejtimi, po dhe drejtimit juridik, se dhe unë drejtësi kam studiuar, dhe trajnimit praktik. Diferencën e bën trajnimin praktik. Kjo është arsyeja pse praktikat e studentëve janë tashmë pjesë e planit për qeverisjen e nesërme. 10.000 student shqiptarë në vit do të përfitojnë të financuar nga shteti 300.000 lekë të vjetra në muaj për një vit, më të mirët praktik një vjeçare, pikërisht për të përgatitur tranzicionin nga teoria, nga bankat e universiteteve, nga auditorët e universiteteve tek praktika, tek profesioni, tek tregu i punës. Ky do të jetë një investim i cili do të prodhojë shumë fish vlerën që ne do të investojmë. Sepse sipas të gjitha të dhënave edhe në vendet e rajonit, 7 deri në 9 për çdo 10 praktikant sigurojnë një vend pune. Sigurojnë një vend pune ose aty ku po bëjnë praktikën, ose përmes rrjetit të lidhjeve që krijojnë aty ku po bëjnë praktikën. Dhe ky do të jetë një nga investimet kryesore për t'i dhënë fund shkëputjes stakimit midis botës universitare dhe tregut punës. Natyrisht që të funksionoj, duhet kemi një ekonomi që prodhon vende pune. Dhe kjo është prioriteti numër një. Si qofse ekonomia stagnacion apo në krizë, si që është sot, sa do praktika të bësh, pas praktikës nuk gjenë do të punë. Por të dyja këto prioritetet lidhura me njëra tjetërën, rritja cilësisë arsimore.
praktika edhe gjatë universitetit, edhe në fund të universitetit, dhe fuqizimi ekonomis për të krijuar vende pune, janë çelësi për të siguruar ato elemente bazë që do të bindin Edonën dhe shoqet dhe shokët e saj, që të ardhmen ta shikojnë këtu, në këtë vend, dhe ky vend t'ju jap mundësit edhe për punësim, edhe për paga dinjitoze, edhe për planifikuar jetën tuaj, karrierën tuaj dhe familjen tuaj të ardhshme në Shqipëri. Faleminderit. Atëherë, përshëndetje zoti Basha, unë jam Serona, studente e Fakultetit të Drejtësisë Universitetit Tiranës, viti 2 teorikisht. Si fillim, nuk mund të lë pa përmendur që për mua është kënaqësi të gjendem sot në mesin tuaj, por jam e bindur që jo vetëm për mua, por për të gjithë ne. Faleminderit shumë. Edhe për mua është kënaqësi të jem në mesin tuaj. Faleminderit juve. Ligji për arsimin e lartë aktualisht nuk parashikon mësimin në distancë. Çfarë do thotë kjo? Pra, kjo vërtet të rëndshëm, ethshëm, për studentët, për individët, për qytetarët, për grupin shoqëror më të rëndësishëm të një shteti, të një kombi, që ne jemi duke investuar kot. Pra, gjithë këto vite të kësaj etape të rëndësishme, të cilët priten të kurorzohen në mënyrë të suksesshme, duke marrë në fund atë, po themi diplomën, atë letrën e cila në mënyrë procedurale vërteton diçka, është inekzistente, është fiktive dhe jo eficiente. Unë nuk jam nga ata studentët, qytetarët dhe individët të cilët kanë dëshirë të largohen në Shqipëri, nga Shqipëria. Nuk kam patur dëshirë asnjëherë dhe uroj mos të kem asnjëherë, sepse unë mendoj që nuk mund të luftosh problemin duke u larguar. Unë mendoj që ti mund të largosh problemin duke punuar. Do përdor një shembull personal për ta ilustruar gjithë të qasja apo argumenta çfarë do ju dëshironi ti shikoni në këndvështrimin tuaj. Jo më larg se tetorin e këtij viti, unë vendosa të aplikoj në një nga universitetet gjermane për t'i shuar vetes kuriozitetin nëse do arria të pranohesha apo jo. Dhe në fakt unë pranova, por vendosa që mos ta shfrytëzoj këtë, sepse un kam dëshirë të punoj në Shqipëri, sepse un kam dëshirë të vazhdoj studimet në Shqipëri, un kam dëshirë të diplomohem në Shqipëri dhe un kam dëshirë të jem një burim frymëzimi për të rinjtë në Shqipëri dhe jo vetëm për të rinjtë. Kjo ishte fjala ime për ju sot. Uroj që ke qenë sado pak e vlefshme. Për mua, edhe pse ndoshta konsiderohet si një nga ato klishet e prezantimit, është më shumë se kënaqësi të jem sot këtu me ju. Falenderoj nga zemra, Serona, në veçanti për mesazhin shumë konciz që dhe, që nuk ka pse të na largoj problemi nga shtëpitë tona, e janë të bashkohemi e të largojmë problemin nga shtëpitë, nga pushteti dhe të hapim bashk rrugën e zgjidhjes. Faleminderit shumë. Ashtu si kurse Serona, nuk e ka menduar kur të largohem nga vendi, sepse ashtu si që tha ajo, në qëse ka një problem nuk duhet i largosh, por që ndrosh këtu. Në gjdo loj, qëfar do loj qeveriet ketë këtë vend, unë do të qëndroj për të luftuar. Kur erda fillimisht në universitet, u gëzova shumë pa masë që më fillova këtë degë, po sa po erda u përbala me diçka që së më pëlqeu fare ose u që dita shumë. Ishte numri madh i studentëve që ishim në vitin tim. Ne ishim pothuajse 800 studentë. Po në Shqipëri nuk është vetëm Fakulteti i Drejtësisë i Universitetit të Tiranës, po janë dhe universitetet e tjera, kështu që është një numër relativisht shumë më i madh. Dhe ku do të shkojmë ne? Sot në Shqipëri, nëse ti nuk ke një person, ashtu siç e themi rëndom, një mik në partinë që është në pushtet, ti nuk ke mundësi as të dëgjohesh. Mund të jesh një student shumë i mirë, një student ekselence, dhe mirë që diploma nuk do të shihet, po as nuk do kesh mundësi të dëgjosh që gjesh një vend pune. Dhe detyrimisht do të fillosh të bësh një diçka që nuk ka lidhje fare me shkollën që ke studiuar dhe me investimin që ke bërë për 5 vitesh, ndoshta edhe më tepër. Thjesht do shkosh në call center, do fillosh një punë tjetër që nuk ka nevojë për një shkollë të lartë dhe mund të mos ishte bërë gjithë ai investim. Dhe mendoj që kjo është diçka që na vret shumë ne studentëve, sepse tek e fundit 5 vite nuk janë pak. Ashtu siç e tha dhe Erdona, edhe investime në para nuk është i vogël. Kështu që pse të na shkojë kot gjithë ky investim? Ne kemi nevojë për shumë më tepër frymëzim, më shumë tepër mbështetje dhe meritokracia, gjëja kryesore që duhet dominojë mes nesh, dhe jo korrupsioni. Faleminderit shumë Elisabeth.
Përshëndetje, unë jam Arlinda Babaliu, studioj në vitin në Fakultetin e Drejtësisë, viti i tretë bachelor. Fatkeqësisht unë në shoqërinë time kam pasur nga ata që e kam pasur ëndër të vazhdojnë studimet e larta, por mundësitë e pakta ekonomike e kam bërë ose të largohen nga Shqipëria ose të të rinë këtu dhe mos të studiojnë. Pjesa tjetër pastaj jemi ne që kemi mundur të arsimohemi dhe nesër pas nesër do dalim në jetë dhe askush nuk do të na shikojë atë diplomën në qoftë se ne nuk ofrojmë një shumë parash ose nuk kemi një të njohur. Kjo fatkeqësisht ndodh rëndomt dhe çuditërisht sa herë që ne sa herë që ndrohet partia shikojmë që vjen ai njoftimi ti largohesh nga puna për arsye se nuk e respektuar orarin. Është shumë e çuditshme, domethënë se si mund të shkarkohen nga puna 200 apo 500 veta në një qytet sepse nuk kanë respektuar orarin. Çuditërisht në momentin kur është ndruar partia. Unë sinqerisht më vjen shumë keq që dal në rrugë dhe shikoj fëmijë të cilët lypin dhe të moshuar të cilët kanë vënë një peshore aty dhe nuk zgjasin dorën, por në një farë mënyrë e zgjasin dorën, i kërkojnë lëmosh të tjerëve, thjesht për të nxjerrë bukën në gojë, se nuk bëhet fjalë fare për qëllime të tjera. Dhe sinqerisht kjo është një situatë shumë stresuese këtu në Shqipëri. Shikon vetëm fytyra të depresionuara, shikon njerëz të dëshpëruar, të rinj të pa shpresë, nuk din çfarë të thuash, këtu nuk ke nga t'ja nisësh. Kjo është mendimi im, do të thënë. T'ja nisim me ata që nuk shkojnë dot në shkollë sepse s'paguajnë dot tarifën. Me planin ton, nesër në qeverisje, nuk do ketë asnjë bij dhe asnjë birë shqiptari që do mbetet pa universitet për shkak të pamundësisë ekonomike të familjes. Sepse nga njëra anë, të gjithë të rinj që vinë nga familje me të ardhurat më pak se 640.000 lekë në muaj, do të përfitojnë 100% subvencionim të tarifës bachelor dhe master. Dhe nga ana tjetër, shpenzimet shtesë që një pjesë gjithmonë e më e madhe e familjeve shqiptare nuk i përballojnë dot për fëmijët e tyre, siç mund të jetë qiraja e banesës apo e konviktit, shpenzimet e përditshme që ka studenti, shpenzimet e tjera, librat, transportet e tjera, do të mbulohen përmes bursave, përmes këtyre për këto familje që nuk kanë mundësi të mbështesin financiarisht fëmijët e tyre. Pa bërë këtë të mundur, asgjë tjetër nuk mund të shpresoj kombi, shoqëria dhe familjet shqiptare. Në qoftë se qeveria e ardhshme nuk merr si mas të parë alokimin e mjaftueshëm fondeve për të mos ndërprerë zinxhirin e investimit me arsim të lartë tek rinia shqiptare, atëherë kot flasim për gjëra të tjera, sepse sot në botën e sotme nuk konkurrohet me asgjë tjetër përveç se me dije. Dhe kjo është arsyeja pse ne do dedikojmë mjaftueshëm fonde për ta bërë këtë realitet. Pra është plotësisht e mundur të dalim nga ky cikël. Dhe është plotësisht në dorën tonë, në dorën tuaj dhe të bashkëmoshatarëve tuaj. Duke mos sigur nga problemi, por duke bërë që problemi të ikë me 25 prill. Sepse pa ikur problemi nuk mund të fillojë ndryshimi. Pa u larguar kjo qeveri dhe ky kryeminist 7 vjet premtime, 7 vjet dështime. Nuk mund të ketë zgjidhje për Shqipërinë. Shansi për ta zgjidhur këtë jemi ne së bashku. Ne që kemi qëndruar 7 vjet përpara këtyre padrejtësive, madje shpesh herë ju kemi treguar dhe rrugën në cilën duhet ecni dhe e kanë shpërfillur me arrogancë. Dhe ju që keni energjinë për të na mbështetur dhe për ta bërë të mundur ndryshimin. Ne së bashku jemi shpresa për ndryshimin në këtë vend. Rinia shqiptare, Partia Demokratike, opozita, gjithë bashkë. Dhe për të bërë të mundur hap pas hapi korrigjimin e këtyre dështimeve të tmeshme të 7 viteve e gjysmë, të 8 viteve së shpejti, të cilat po i lëm prapa. Pakica e pakicës nuk ka për të ndalur dot shumicën. Veçanti kur ka me vete gjithë rinin. Faleminderit shumë.